Një aksident i rënd me dy viktima është shënuar mes ditën e sotme në fshatin Bubullim të Loshnjës. Automjeti tip Toyota me drejtues taksistin Xhezmio Shafi, pasi ka dal nga autostrada Kolonj Loshnjë për në drejtim të Bubullimës, për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara, nuk është futur dot në ur dhe ka përfunduar në kanalin kullues. Për pasoj, ka humbur jetën 68 vjeçari dhe një vajzë 22 vjeçare që udhëtonte si pasagjere në këtë mjet. Mësohet se Shafi drejtonte taksin edhe pse nuk ishte e licencuar. Vajza që humbi jetën është Aurora Basha nga qyteti Lushnjës. E reja kishte marrë taksin dhe po udhëtonte nga qyteti drejt fshatit Bubullim, kur humbi jetën tragjikisht. Banorët shprehen se rruga dhe ura janë shumë të rrezikshme, pasi nuk kanë parametrat e duhur, si gjërësi dhe barierat mbrojtëse anësore. Duhet ishë. Nuk ka është në parametrat. Së një pjeska. Po? Po, sa erdhëm që do mirëshim këthesëm këtu, edhe atë po diskutonim që si s'ka një mbrojtëse këtu, këthen, t'i kështë natën drejtën kanalit, thashtë. Jo, i fatale. Ne që jemi për ti, nuk kam bërë për shtypje ne, po për një tjetër që nuk e rrejt dot për ti, e për shtypje, pa mbrojtëse. Ne kalojmë nga 20 herë në ditë të këtu dhe s'kemi pasën në herë që herë e hapë kramë atë. Policia dhe grupi hetimor po punojnë për zbardhjen e plotë të ngjarjes.